الدين رأس المال فاستمسك به فضياعه من أعظم الخسران. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ne veprat tona duhet t'i bëjmë vetëm për Allahun subhanahu wa taala, për të arritur kënaqësinë dhe shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Si musliman duhet të jetojmë larg nga dëshira për famë, dëshira për dukje, nga jo sinqeriteti ndaj Allahut subhanahu wa taala, nga syfaqësia. Pra në jetën tona, synimet tona duhet të jenë sinqerta vetëm për Allahun te baraka wa taala. Allah subhanahu wa taala na tregon këtë realitet në Kur'an dhe thot: "Wa sayujannabuha al-atqa", dhe do të jetë larg nga xhehenemi ai që është më i devotshëm, që ka më shumë të frikë Allahun, alladhi yu'ti malahu yatazakka, i cili kur e shpenzon pasurinë e vet, e shpenzon për ta pastruar veten nga gjunahet. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza, dhe nuk e shpenzon pasurinë për shkak se shpreson ndonjë të mirë tek dikush, illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la, këtë e bën vetëm për ta kërkuar fytyrën e Zotit e tij më të lartit. Pra e bën sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala, për ta kërkuar kënaqësinë e tij, shpërblimin e tij, jo se shpreson se dikush do t'ja kompenzoj atë që e ka dhënë, apo se shpreson ndonjë të mirë apo interes tek dikush. Dhe gjithashtu nuk e bën se dëshiron famë e dukje para njerëzve. Mirë po, këtë e bën vetëm për shkak se e madhron Allahun subhanahu wa taala në zemrën e tij. E do Allahun subhanahu wa taala me zemrën e tij, për shkak të pozitës që Allahu e ka në atë zemër. Pastaj po thot Allahu: "Wala sawfa yarda", dhe ky njeri do të kënaqet. Do thot Allahu subhanahu wa taala në xhenet do t'ia jap atë që e kënaq, pse se i jep shumë fish nga ajo që ai ka shpenzuar. Në fjalën e Allahu subhanahu wa taala illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la, është përmendur emri Allahut al-a'la, pra më i larti, për të na tërhequr vërejtën se ne si musliman synimet tona duhet i kemi të larta, pra që lidhen vetëm me Allahun subhanahu wa taala, për na tërhequr vërejtën se çdo njet i cili është nën kërkimin e fytyrës së Allahut subhanahu wa taala, pra që nuk bëhet për hir të Allahut subhanahu wa taala, ai është i ult dhe është i pavlerë. Këto ajete, edhe pse kanë zbritur për Ebu Bekrin radhiyallahu an, megjithatë janë të përgjithshme, pra përfshin çdo musliman. Transmetohet nga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma se kur Ebu Bekri e bleu me pasurinë e tij Bilalin dhe pastaj e liroi për hir të Allahut subhanahu wa taala, nga që Bilali torturohej dhe lëndohej nga mushrikët e Mekës, ata thanë: Ebu Bekri e bëri këtë nga që shpresonte diçka tek Bilali. Atëherë Allahu e zbriti këtë ajet: "Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza", dhe ai kur e shpenzon pasurinë, nuk e shpenzon se shpreson ndonjë të mirë tek dikush, illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la, veç se për ta kërkuar fytyrën e Zotit të tij më të lartit. Andaj ne si musliman duhet të jemi tillë që ta duam sinqeritetin dhe vërtetësinë në raport me Allahun subhanahu wa taala. Të jemi të sinqert, të jemi të vërtetë në raportet me Allahun subhanahu wa taala. Preokupimi jon kryesor të jetë ahireti, për të sakrifikojmë, për të mundohemi dhe të përpiqemi. Ta dim se lavdatat që i marrim në jetën e kësaj bote, as se si nuk mund të maten e krahasohen me shpërblimin e Allahut që na pret në ahiret. Për këtë arsye, varësisht se sa njeriu tregohet i sinqert dhe i vërtet me Allahun, Allahu i jep bereqet në veprat e tij, në fjalët e tij, ja pranon ato, ja shumëfishon shpërblimin për to. E pastaj, padyshim se rezultati do të jetë shpërblimi i madh dhe mirësitë e mëdha që e presin në ahiret, ndërsa në këtë botë shpërblimi është se njerëzit e duan atë, i nënshtrohen fjalëve të tij dhe moraleve të tij e sjelljes të tij. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.